sono stressato. Sono stressato, c'è. Sono stressato Zambra. I ljudi meštar da motrat zan ven. Stafin le të shef nëse ka dikush hala atje në Agora. Dhe koha është për të filluar. Të është përpresim e sa të afrohëm të qëtë. Atëherë, mirë se këndi ardhëm. Është një ditë, veçerë ndëmë tani në krejshme, kur ne, si kishë dhe që zanë, ne bëjmë një përtritjen shpirtnore. Jo vetëm gjatë krejshme, po edhe gjatë kosardjes. Pare se të japëmi fjallën ligjerusit të satëm dënë Viktorit, unë dëshëroj të ju përshëndes të gjithëve, të ju uroj mirë se ardhje, edhe ti thamë dytë rigjana që janë të rëndësishme për jetën e kishët gjatë saj kohës. Në ratë parë, unë falendëroj të gjithë ata që ishin në mramë letnicë, dhe juve që jeni bashkuar në përkisha tuaja në rrugën e kryqet dhe meshës, në njetin e Papa Franciskut, duke ju bashkuar kishën universale për t'i kushtuar njerëzimin dhe Rusin e Ukrajinën zojzë bekume. Karitasi ka marrë një iniciativën për të grumbullu e fonde lidur me nevojat për Ukrajinën, në atë modestin tonë që mund të kemi. Në përfamulli tonë kemi dashtën të shpëndajmë i arkat e karitasit për grumbullimin e këtyne fondeve. Këndej, nuk jenë të lutën për ju kërkohet gjithë të kishave famullitare, të marrin arkën dhe të qesin gjithë kohës, dheri sa të jetë e nevojshme, ose dheri në një urdhën tjetër, njërë që besimtarët të kenë mundësin të javën kontributin në ty në vullnetar për nevojet e njerëzve në Ukrajinë, që dhe mos refugjatëve. E nështë të kanë me ardhë dhe të ne, e këna me pas nevoj edhe për vete këtu. Kjo ko e krishmeve është një ko e përtritjes, e besoj që kina me mërim të gjithë të ullim i kokën. Su menoj kokën fizike, po kokën e shpirtit tonë, për të pa mjerimin që e kemi në vetë vete. Sepse atërë do të myllët goja jonë për të pa mizërit të njën i tjetëri. Pastaj, misioni jonë i këthimit,
është në necjen e ti, e shpresaj që shumë e beli disa nga bashkësit rregulltare do të ofrojnë nga dëshmërinë e tyne për të shkuar në këtë mision. Unë kam emnuar Don Franën, si që dini ju, në zonën e Drenicës dhe të Suharikës, dhe tani këti misioni bashkan gjithat edhe Don Alberti. Kam emnuar dhe Don Albertimin që të shkojnë këtë mision. Nuk është lojë. Dhe ata që nuk kyqen tani, shansin matë madhe në kanë vesh më tërpënu dikur, që s'kanë bakur u dashtëm. Sur tërpënuën ata që kanë menu që zbatë katedralja. Ata se thojnë tash që janë tërpënu, për kanë thonë atëherë që zbatë. Ama tash na jo thojnë që jenit të tërpënu. Atëherë ne kemi shujtë. Tash na prapë do të shujmi. Për kërë do bje koha, gjitha ta që mendojnë që ta është kjo punë, budalak, hajgare, zbanët, që për në vynë, hiqotyjnë, të gjithë do të rënohën. Për ndaj juftoj që të kyqen një qyshtash në këtë mision, sepse është vullneti i Zotit, është vepra shpirti të shenjtë pa neve, të cënë jemi duke lexue, po ndodhë për para syve tanë. Për nej, lusë, se cënë për jush, që të luteni në bashkësitue rregulltare, në bashkësitue familitare, për këthimin e popullit tonë. Dhe për mbështetjen e qielit, shpirtit Zotit, martirëve tanë të gjithë kësaj vepre. Me këto fjalë, unë dëshiroj të falenderoj dhe Don Viktorin që ka pranuar të bëj meditimin dhe rrëmbimin në ndërgjegjes tonë, për zë mërtet të prinjë asaj të afrimzaj ata me një meditim që e ka përgatitën, shto që japë mi fjallën tani Don Viktorit. E bëjmë, vetëm për, e thojmë një aty një falim mëri për fillim. Në mëntatit e të birit e shpirët e qenjë. Amen. Aty ynë, u shekroft e emryt, artë mëret një ajote, u bago mesa ajote, si ashtë në qila, shto në tokë, bukën tonë të përdiqme, ne i e pësat, ne i falë fajet tonë, si i falim ne i fajtore tanë, e mos në letë e bimë dhe të ndimë, por në lirën vejtë. Të falim i mri, hirë për të zotin me ty, uar jemi gjitha ka, e një uar është në të bakë të në Jezus, shenjë të amari, Lavdi i Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Si ka shenjë në kërën, pashtë të dashë për që të manjë e kësame. Selia e Dijes. Në të dobërën. Në mërë të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Qofte vëdu Jezu Krishti. Më lejoni në radhë të parë, ju përshëndes juve gjithve dhe shkelqësien e ti, im Zot Dodën, dhe gjitha ta që në ndëgjojnë në përmes valve të Radio Marijës. Sot edhe pse jemi në kohën e krejshmeve, është një ditë gëzimi, sepse jemi bashkë. Jemi bashkë në vendin ku
ka histori ky popull që nga jeta e parë apostolike deri te themeli I kishës gjallë Pjetër Bogdanit që jemi vazhdimësi e tyre në sot në këtë kohë. Dhe unë ku menduar se çka të them vetës edhe juve këtë ditë, kur nuk duhet të jetë një ligjërat e cila ka fjalët e bukura, citatet e mëdha të shkrimtarve, po edhe të Biblës, por ka marrën më tepër mendimet e letrës të Papës Francesku, I cili I drejtohet në krejshme të arkishës universale. Mos të lodhemi duke bërë mirë. Letra e Shenpalit, apostull, drejtuar Galatasve në kapitullin 6, flet bëni mirë. Për krejshme të një kohë, kur si cili prej nesh, du të rifilon diçka të reje mërënda vetës, bashkësijës, sepse të jesh meshtar, motër, është një mision I veçantë, një privilegjë. Të jesh meshtar, rregulltar, motër e nderit, shpeshkere, prezenca flet më shumë se fjala, sidomos në shoqëri. Prandaj duhet të vetësohemi për këtë dhuratë që e posedon prezenca jonë kudo që jashtë. Dhe në veçanti në kohën e krejshmeve, kur na hapet rruga drejt pashkve të Krishtit, të vdekur dhe të ngjallur. Gjatë krejshmeve jemi të thirur të përgatisim vetë vetën si dhuratë para Zotit, duke e falenderuar atë për thirrjen që kem. Thirrja për të bërë mirë nuk duhet të shiket si barë, por si hir I veçan që Zoti na ka dhurue pikrisht në këte kohë neve, posa që tash kohën e krejshmeve. Dhe të shiket si hir që të bësh më të mirën e mundshme, duke mbjellur me prezencën tënde gjithmonë shpresën, e cila çliron nga ankthet, duke na hapur një herit horizontin e planeve të dashurisë së hyjut. Jezusi përdor shëmbëlltyrën e farës, e cila kalbet në dhe, duke simbolizuar misterin e vdekjes dhe ngjalljes e tij. Ky veshtrim hap një perspektivë sa eskatologjike, po ashtu biblike dhe konkrete shpirtënore. Mesazhi I papës paraqet një nevojë të mrekullueshme për bashkësitë krishtere, si edhe për jetën shpirtënore të secilit individ të krishterë. Madje vetë nocioni që e thekson Papa Francesku bamirësi në gërthen e veti binomin fundamental teologjiko-biblik. Prandaj, me të drejt, shkrimtari I njoktur, Karl Husman thot, heca botën, takova njerëz, shkencëtar, u mundova të krijoj diçka të mirë, por më të mirën që e përjetova në meditimet e mia ishin dy gjëra. Atë që Zoti bëri për ne, që Zoti krijoi për njerëzimin, dhe atë që njeriu dëshmoi për pranimin e tij duke e dëshmuar dhe duke I dhënë lavdi. Vërtet, testament në historien e njerëzimit mbetën intervenimet e hyjut në jetën e njeriut.
por a mund dhe të Zotit të intervenon pa dashjen ton, pa vullnetin ton, pa meditimin ton, duke pa e pregaditur vetë vetën zemrën ton që në te të intervenon prania e ti. Po i kujtojmë vetëm disa personalitete biblike të Beslidhjes Vjetër dhe të asaj Beslidhjes Re, ku pasojat e të mirës bin shumë të fryt në jetën e individit të bashkësies, kishës, si vazhdimësieve e veprës Krishtit, por edhe në jetën, por largimi prej ti, po ashtu bjen pasoja duke sjell në ten shkatrimin, errësirën, jetën pa motiv. Burimi i çdo të mirës në këtë jetë të tokës, edhe pse pronari i saj është mëkati, burimi i çdo të mirës është Zoti. Pra e mira vjen prej hyjut, ajo që ndron e hyjun dhe e sjell amshimin. Eskatologjik, frytet eskatologjike. Në këtë idealimi të ftuar të gjithë, pasojat, si të pranimit, ashtu dhe të mohimit, të mos përfiljes apo të përbuzjes e dashurie Zotit, që du t'i përjeton çdo krijesion të mëdha, mjafton i shiqim të momenteve biblike, historike, të njerëzve që në momentin e parë kanë kundërshtue duke u lidhë për tokën pranien e Zotit dhe vullnetin e ti. Historia e Adamit. Adami dhe Eva thirën prej Zotit si familje në bashkëpunim me vullnetin e ti, duke ja kujtuar një herë Zotit atyre edhe rreziqet dhe pasojat. Njerëzit e pare kishin gjithë shka që ju duhet të nevojshme për jetë, si që thuhet në bojlak. Nuk kishin nevojë për asgjë, kishin gjitha. Largimin nga kjo e mirë që Zoti ju dhuroi, ata filloi t'i degradon, ditë për ditë t'i bën më të pasigurt, të pasinqert, të friksuar, gjithmonë në kërkim, të paknaqur, deri sa e manifestojnë edhe dhunën, Kaini e vret Abelin. Kështu pasojat e përcaktimit për një jetë pa Zotin, apo ma shumë se Zoti, ishin katastrofale. Gjë që edhe sot dhe kësaj dite, ato rëndojnë bi supet e gjithë pasarësave të tyre. E kjo botë sot, ka rritë kulminacionin në gjitha sferat, si që thotë shkrimtari i njohur Albert Camus, nuk din më qka duhet të krijo, bota ka çdo gjë, i menaxhon gjitha resurset e tokës, ka një pjesë pushtetin, tjetra e dëshiron, e kret kjo bjen kurriz dhe shkakton frik, dëshprim, molisje të krijesës Zotit që është njeriu. Pse? Sepse ndërtimi bëhet pa Zotin. Atër kemi thirrjen e Abrahamit. I ashta çdo logjike njerëzore hyuj i kërkon Abrahamit që të braktis familjen, të braktis tokën, jetën, pasurien, mirqenjen që e kishte, për të bërë diçka që ai nuk din të çka, për të bërë atë çka Zoti planifikon me te dhe thret. Mirë po, a i heziton në momentin kur fillon të mediton, çka dua unë në këtë jetë, cili është ideali jetës time? Abrahami i thot, ja, çeku jëm. Madje është i gatshëm të shkoj aq largë, sa që të ngri dorën edhe në krijesën e vetë Izakun. Këna Mojsiun, si pas egzegetve, Mojsiu ishte i hendikepuar,
kishte vështërsi në komunikim, por Zoti I kërkoi një negocim me faraonin për të shpëtuar popullin e vet nga rubria. Mojsiu I përkullët, pa ditë se ku do të ketë mbarimin. Përkullja para vullnesë Zotit e bënd të fuqishëm, dhe besimi I ti në hyun I sjell shpëtimin, jo vetëm individual, për shpëtimin sepse e liron një popull të tërë, dhe bat instrument I vullnetit Zotit. Të nderuar vlezër dhe motra, dhe gjithë ju besimtar që në ndëgjoni. Ti nënshtrosh vullnesë Zotit, do të thot të dhurosh atë që ka ki. Të dhurosh atë që ka ki, cjell vetëm gëzim dhe pasurim, kur se si humbje. Ne mund t'i humbim resoret, si që thekson papa, të tokës, resurset, pasurien, kajtjen, relaksin, të cilat përfundojnë me vetë fizikun e njëriut, kurse Zoti na ka dhurua jetën që ajo të orientohet në mënyrë që frytet të merren në eskatologji të amshuara. Pra përkullja e Mojsiut I përngjan edhe thënje se nona Strezi cila thot du të jam laps instrument për të bërë e shkruar atë që ka Zoti donë në përmes veprave të mija. Dhe kalojmë në personat kyqe të beslidhjes re, Jozefi dhe Maria. Edhe Jozefi, edhe Maria në ftesën e Zotit hezitojnë, sepse dy të kanë jetën e mirë. Jozefi ishte në perspektivë, djalë I ri, kishte gjitha, nuk vjen një figurë ashtu ad hoc, pa qenë kërkushi. Edhe Maria kishte planet si një vajzëre, si unë të jam ajo që ti thua, I thot zërit Zotit, para ndërgjegjes vetë, thot jo, nuk mundem. Për edhe kësën Biblia, thot pasja e u lutë, pa lutje, nuk mund të hetojmë qka Zotit dënë prej nesh. Lutja nuk është fjala e gojës, lutja është gatishmëria për sakrificë, meditim. Unë dua të pranoj këtë kryq, sepse e di që shpërblimi është I madhë. Dhe Jozefi dhe Maria kanë pranua vullnetin e Zotit si kryq, jo si dhuratë. Në radhën e parë, si une të turprohem, une të dale pa moralshme, dhe asgjens ka në ruen botë. Edhe sot, ka një herë ne I gëzohemi, kur mundem të shtrim dorën e gishtin bjate, të cilin e ka kaplue nda shtë turprimi për një gjest, për një vepër, dhe mendojmë që jena matë vlefshë, matë mdhajë, Në qelet një rrugë, ma e mirë, njerëzit do të me respektojnë ma shumë, sepse kolegu im është I dopt, është skandalos. Kështu ka mendu Maria, shka do të thojnë shoqet e mija? Kështu ka mendu Jozefi, si ta marrë une, Marien? Por, pasi unë lutun, pasi I thojnë Zotit le të ndodhë si dua shti me mua, ndodha ja metanoja, në mendjen dhe zemrën e tyre. Ata e filloj një jetë të re, një mendim të ri. Njeriu në takim e Zotin filloj një jetë të re, pavarësisht nga mosha, pavarësisht nga pozita, obligimet, përgjegjësit. Dhe Maria edhe Jozefi dim se o Zot, le të ndodh me mua çka duash ti. Dje kemi kremtuar lajmrimin e Zotit, Zoja Nunciat, lajmi I engjullit për lindjen e shelbusit, ku kësaj festën e shetnorën toni ka prije I peshë vyjnë, mënsinjër dhota, me meshtar tjerë.
edhe me popull, për shpresoj dhe besoj se edhe në gjitha famulli tona është shenue dhe është realizuar me vullnet e mirë për osia e ati qenjtë që të lutemi për paqë. Mirë po, kylla imrim e trëndit Marijen, pra po thëmë e trëndit Marijen se si me qenë ajo diçka te për ma shumë se shoqet e saja. Sepse fuqia shpirtnore e përballonte edhe këtë sfidë, sa ishte përplot me vullnet plot për të bërë atë çka Zoti kërkoi prej saj. Dhe nga Jozefi e Maria dalim te apostujt. Çka kanë bërë apostujt? Kanë qenë diçka ndryshe. Shmiti thot se në kohën e Kastriotit, Gjergjit, a i këshiltartë kryesori ka pas priftat katolik dhe populli katolik ka ndjek dhe kuptohet që nuk është ashtu. Sepse njerëzit që kanë privilegjin këtë botë nuk do të thotë se e zbatojnë vullnesën e Zotit apo të mirën e përbashkët. Sepse nuk mundën, jo që nuk duan, nuk mundet asgjë e mirë të gjatë, me fat gjatë, që ti reziston kundër shtimeve nëse nuk bat pa lutje, pa vullnetin e Zotit. Vullneti i Zotit e bën të fuqishme fjalën dhe atë e bën veprim. Dhe pa Zotin njerëzit i frigohen të vërtetës, sepse ambienti nuk jeton të vërtetën, si këtë mos botën cëllën jetojmë sot, du t'je shumë i guximshëm të bësh një veprim i cili mrenda vetës e ka barën e sakrificës ndoshta skejshmerisht, por e vërteta në qliron nga ankthet e frigës. Vetëm e vërteta triumfon, sepse ajo merr ushqim dhe kultivohet për praninë e Zotit. Kështu kanë jetuar apostujt. Pietri, Andreu, Gjoni, Jakobi. Kanë pas, si me thonë sot, bizneset, një biznismen me thirë, me thonë leje, hajde pas me. Një pasunik më të madhi, qoftë femën apo moshku. Eja pas me. Kanë qenë peshkatarë, privilegjumë. Të kohës në cëllën kanë jetuë. Nuk ju ka mungu asgjë. Kanë pas emën, kanë pas shtepi, adresë. Eja pas me. Dhe në takimin me Zotin, ata bëhen njerëz të ri. Marri një shiqim të ri, një përjetim të ri. Krijoj një ideal të ri të veprimit, të shërbimit, përkushtimit, sepse vullneti i Zotit në zemrën e pastër kur vendoset, a i vepron, jo ti në përmesteje. Si që në thot Biblia, mos ki frikë, unë jam me ty, qka do të thuash, unë do të flasë. Në momentin kur apostujt takojnë, njohin Zotin, ata marrin edhe fuqi të reja të dëshmies. E kush mund të bëja të më mirë se prifti e motra, njerëzit që janë përcaktuar me qenë dëshmitar të kohës të vullnesës Zotit. Ata lanë gjithë shka, thot Biblia, dhe shkuan pas ti. Gjitha këto takime të bashkëpunimit me të mirën kanë lënë pasoja madhështore në historinë e shëlbimit, si ato që kanë lënë pasoja kur, por përveç veprës së paraprindërve tanë me përmasa aq të mëdha negative vrejnë edhe tek Juda apostull beslidhjen e re, që është një bashkëveprimtari i ynë, Juda, si më thoni,
i afërt i Krishtit, e ka qenë afër, ullë tavolinë, ka pas mundësi të njëjta, më u pendu me botë mirën, nuk duhet në friksoj mëkati sa do që afër është, kur ti nuk pajtosh me te, dhe nuk ka mëkat i cili të shkput prej prani e Zotit, kur ti nuk donë. Vetëm atëre kur ti robrosh, je i vërbërt, vërbrosh, s'ki sy, shpirtëror, me përjetua që jenë rrugë të gabuar dhe Zotit pretet thret, ktheju. Juda atë nuk e bën. Juda dëshëron tokën, pronën. Dhe si tillë, duke u larguar nga prania e Zotit, demoralizohet krejtësisht. Thot, Bibla përfundoj në terë, vetë vrahës, vetë vritët. E asgjason, batë atë, ajo që ka dëshëru tokë, dëshërë dhe pasurien, tokën. Krejtë që ka vjen prej tokës, tokë a merë. Por ajo që ka Zotit e ka në ka dhurue, nuk mund të plëtson as një resursi tokës pa e prek dora e Zotit. Këto e në pra arsyet dhe qërtimet për ne, vlezër e motra, në kohën e krejshmeve, si po e jetojmë ne dhuratën e Zotit, si meshtar, si motra, si besimtar. A jemi vetëm atëhere, kure kemi mirë, falenderus Zotit për dhuratën e shërbimit, e dëshmijës. Apo edhe atëre kur Zoti kërkon i sakrificë, çfarë kërkonte prej këtyre emrave që i përmendëm biblike, qofshin ato të beslidhjes vjetër apo të beslidhjes re. Cilat janë rezultatet e takimeve tona? Sa bëjmë dëshmi? Papa në mesazhin e tij kërkon që vërtet vërtetësien dhe bukurien e dëshmijës tonë në shërbim të bëjmë jo për mes pasjes, jo për mes dhurimit, jo për mes grumbullimit, por për mes bamirësies duke i shërbyr njeriut që e kemi afer, duke i dhën shembl të mirë, duke e ngrohë, duke i dhën motiv me dasht Krishtin. A jon e mira dhe drejtësia imperativi jetës time, duhet të pysim si cili vetë vetën, në mardhonje tona ndër njërzore, cili është parimi, e vërteta, dashuria ndaj njëriut, sepse s'mund të duam Zotin, nëse nuk e duam të afërmin, sepse ai thot atë, duaj e të afërmin si vetë vetën, apo i stigmatizojmë të vërtetat edhe ato të kapshme të pashme, të cilat nuk nashkojnë për shtati për ndoni kajtje që e kemi ne ndryshe. Duke folur shkrimtari madhë që e kom studiu e si student dhe lexoj çdo pramje ka një partikuj, ashtu, Dostojevski thot, po të vi Krishti sot, qka kishte me bo me ata që po i turturojnë njerëzit e veqil. Sepse e vërteta në botën që jetojmë ka njëherë plasohet në bazë të forcës, në bazë të mundësive që i posedojnë fuqit e mdha, qofshin ato dhe kishtare, pra nuk duhet në friksoj, sepse nuk është afatgjate, është e tokës. Vetëm e vërteta që e prek Zotin, ajo triumfon dhe është e qëndrushme dhe afatgjat. Thot, për të vi, sot, Krishti në Sevil, kur ishte inkvizicioni, si do të silet me inkvizitorit? Dhe pytja mund të bëhat edhe për ne sot. Për të vi, Krishti, sot, në ambientet ku ne jetojmë e veprojmë, a kishim me shique ne në sy dhe çka kishte me i thonë zemra jonë Krishtit? Falum, s'kam dit, s'kam besu,
e pa, besi, pa fe të plot, gjarat nuk ndrohen, as nuk mund të përvecohen e për të barë dëshmi. Shtoje, o zat feje, do të thojmë çdo ditë e për herë, sepse me anë të fejes mund të reflektojmë ndryshe, qiqojmë ndryshe, dveprojmë ndryshe, dëshmojmë ndryshe. Kantesha angleze Lady Frey është një grofe, grofe cëla ka besu e shumë, në bëmirësi, dhe një ditë vendosa e veshët si një skamnore skejshmërisht e varfur, edhe shkon i viziton një 10 familje. Trokit në derë, dalin, thot, a keni mundësi sa do pak ndinë? Dikush e përbuz, dikush e një kafshat buk, e një, jo i pasur, i thot, urnëm renda, atën qka kim do të bëjmë bashkë. Ajo këthejët në shtëpijën e vetë dhe të nesërmit, ato familje, ata njerëz i thret në palatin mretnorë. Të gjithve ju servon pjatën, dhe në pjatën e si cili që i ka aftuar, ju jep atë që ka marë. Ndërsa ky që e ka ngrohë pa asgjë, se ka dhonë asgjë, urnoni, rrim bashkë, e merë në palatin mretnor, dhe i thotë, eja, shijojmë këte që ka kam bashkë. Zoti nuk kërkon prej ne dhuratat e mëdha, nuk e di çfarë ato me qenë, para truporës, në kishë. A i kërkon dëshmijen, jetën, që jeta jo në shoqërinë ku jetojnë me tronditë, që kur shef priftin, motrën, besimtarin, a priorit me ndonë, këta jonë matë mirë, matë besushëm, ma komtarë, këta kanë matë e për sinceritet në raport me njëri unë. Dhe koha në cëllën pojetojmë, shkencëtarët po e analizojnë pse po ndodhë kjo kohë, është kohë e dhunës, kohë e frigës, kohë e mbulisjes, e lodhjes, kohë ku idealet kanë ndrua vendin, nuk ka më ideal ndoshta sa duhet, sepse me sigurin zemrat e shumë besimtarve që ndronë, pa të atyre që posedojnë forcën e tokës. Pse ndodhë kjo? Sepse pa ka lutje, pa ka sakrificë, pendesë dhe dëshmi. Dëshmi me dashuri. Prandaj kisha jonë që është një simbol i semirës që Zoti e ka dhurue, jo vetëm me këtë objekt, pa dhe me prezencën fiziket, me shtarëve, të motrave, seminaristave, kandidateve, që pregaditën shërbim, është dhurat e Zotit, që nuk e ka bashkë gjithkush në rajonin ku jetojmë. E sa mirë kishte me qenë që kjo dhurat me qenë unifiku me një, me folë me një gjuhë, me dëshmu me një gjuhë, me gjuhën e Krishtit. E Krishti në mbarim të jetës vetë, më lejoni të lejoje të meditojmë pak ku mbi këte, me të cilin edhe do të përfundoj këte meditim, sepse nuk këmë dashë kjo dhurat jetë zbukurim e citate, por nga zemra, bashkë me ju të flasë e të thrasë, ndikmën e Zotit për të bërë më të mirën e mundshme që ai pret prej ne. E gjygji i fundit i mbretit e botës shkruan ungjilltari Mateu në rreshtin 31:64. E kur të vi biri njeriu në madhrinë e vet e me gjithë engjujt,
do të ullet bifronin e vetë madrushëm. Atëherë para ti do të mlidhen gjithë popujt, dhe aj do të ndaj njerin prej tjetrit, si kurse bariu ndan delet prej cjepve. Delet do t'i verë në të djathën e vetë, e cjepë në të majtën. Atëherë mreti do t'u thot atyre që janë në të djathën e ti, ejani, o të bekuarit e ati tim. Mernën e pronë mretnin që u bagati për ju prej filimit të botës, sepse pata uri me dhatë e ha, pata etje me dhatë e pi, isha shtektar e me përbujtet, isha i zhveshur e me veshet, i smuar erdhët e me shikni, isha në burg erdhët e kun. Të drejtit atëherë do t'i përgjigjen zotri, kur të pam të uritur e të dham të hash, kur të pam të eshëm të dham të pish, kur të pam shtektar e të përbujtem, të zhveshur e të veshëm, kur të pam të smuar, në burg erdhëm të ti. Mreti do t'ju thotë, për të vërtet, për e thëmë, qka do bët për njërin dër këta vlezrit më të veqel, keni bërë për mua. Pastaj du të thotë atyre që do të janë të majten, ikni prej meje o të malkuar në zjarë të pasosur, të pregaditur për djalin e për engjujt e ti, sepse isha i uritur e nuk me dha të ha, isha i eqëm nuk me dha të pi, isha shtektar e nuk me përbujtët, isha i zhveshur nuk me veshët, i smuar në burg nuk erdhët të kun. Atëkere dhe ata do t'i përgjigjen zotri i kur të pam të uritur, e të eqëm, shtektar apo të zhveshur, të smuar e në burg, e nuk t'u gjetëm në nevoj, e aj do t'ju përgjigjet. Për të vërtet, për e thëmë, qka do zbet për njerin për i këtyre më të vëgjelve, nuk bet për mua. Këta do të shkojnë në mundimet e përjeqme, kurse të drejtit në jetën e pasosur. A besojmë që një dit për këte jetë që jetojmë si dhuratë e Zotit, në gjakun e martirve, që jo krejt populli shqiptari martirizuar, një ditë do të në thotë, unë pata nevoj, nuk dëshmove, nuk ke i gatshëm me marë kryqin e me thanë, le të ndodhë me mua o Zotë, qka dënë ti. Ashtë koha e krejshmeve, kur sytë dhe ndjenja tona du t'janë solidar me Krishtin, e Krishtit i përgjajmë vetëm atëherë, kur e marrim barën e rëndë, jo vetëm personale, por edhe të atyre që i kemi afer, vujtjet, vetmien, smundjet, sakrificën dhe paraqesim si vullnet tonin para Zotit. Qoftë lëvdur Krishti.